Inshallah, më notër sa i tjetri deshe shkev atë. Mi thiri policin, kështu, kakak, si pulën, kokak! E shkeva dhe ika i thash, goodbye, abona, burit. Ish burit. Qa në bumë për bukë? Edhe kështu, edhe thash, bendo za 50 tutje, një burë shqiptar. Së s'ja vlen të hujtë, së s'ja një serioza burrat e hujtë. Uç, kë ku ka i mirë për mashtu. Erdi qiko i motër. Si ka të shti? Gjesi! Hade këtu tek Tezja. Ka lidhje mo, që të bje tjetër. Le të bëhet njëra nga to, nëna. Gjesi, come on, lady, si, jo, baby, come on. Jo. Oh my god, Gjesi, heç të të Tezja in Canada, please. Ere, pusho, mos më bëj njëra të kaqurel, eh? I. Pusho si po flasu. Po jena në rol, mos në po jena në rol. Unë jam kanadeze, kam pak kështu e shqipoj. Jo, si keni ndarë në rolet të kënë rolti. Jam pak me ndje hapur, liberal, jam pak demokrata, bëjm pak ma kështu e lastuar, tez e lastuar për bëjë rolin, si qatë pojë. Do pushofere, do pushofere në adem koka, ca po, në keni berë t'ju në gjithim gojë. Po nuk lejot me tjetër palen të folësh. Kjevis qapën për kojtë të tam? Po? O kjevis për shëndetje, për shëndetje, si. Kjevis janë pjane, kam arru nga Zvicra. Po? Më ka thënë mami që e ke lënë Chelsea-n tek dyqani. Chelsea-n e magazinës se dua të marr pak diçka të pak jashtë ndezi një cigare kthe. Mos e mërzit baby. I love you. Hey, Zama. Faleminderit. Mos po vono ti ta. Po pak. Ço se e bëna vet rolin tash ishte bëj. Tu farteze për mashallah. O, Kevis, përshëndetje, si e u lodhe, si e ka lodhe, e ndila jam, motër e tonit. Desha pak qëllë të në magazinë, së përgjë të jokë të përsëri, përgjë të shumë. Aja, ku shumë mërë kërë. Kësha qitë unë, sa dhe të kështë e këtë rume? Normal, më njerë kësha dalë, pa shë qitë bukë, kësha dalë pisuit. Bukën e bëna bëjë. Mamua e prize. Unë kisha gjithë javën të logiku qa. Mamua e prize mira. Ja, ja. Mami e kisha pra në më më qishë. Klevë, një të zisaj. Ka qinë ditu edhe qa më prakë. E, o, pobu! Ja të zimë për të sirje, na. Jo. Vëllë, jose. Dile, dile, thuja, dile. A, me mua këtu. Hikë, mira, hikë, mos bëj kotës, hikë. Sha me bëllë mërë. Dil me krevisin atë para, në gjohë. Jo mërë zdala të më bëhur. Dil me vetëm, dil vetëm. Po të vide kjo është ashtë të suënë. Po lene se zbohet harë kja, harë. Nuk bëhet harë kja. Po qa ke unë, së nëzora nëminime, bëhë. Po lene ti binë nërë, vasë bukës në boni, me në pëshpi.